Ndodhemi pranë orës së fshatit Dervician, që po lidh fshatin me tokën bujqësore. Prej 8 vitesh që jam unë si kriplak i fshatit Dervician, jemi ankuar në bashki dhe në prefektur për të ardhur në ndihmë për këtë problemin që ndodh në fshatin tonë. Kjo urë është shumë e rëndësishme për fshatin tonë, që fermerët e fshatit dhe blegtorët e fshatit po kalojnë mbi këtë urë. Përveç asaj janë në këtë urë lart kalojnë vetëm kalimtarët me këmbë edhe baktitë e fshatit. Një makineri të rënd bujqësor nuk po kalon këtë urë, se është gati për të shëmbur. Dhe s'kemi asnjë ndërhirje nga institucione përkatëse për këtë punë. Dhe kërkojmë ndihmën sa më shpejt për të vazhduar dhe mos shëmbet ura në totalisht. Në institucionin që kemi vetëm neve në bashkinë e Tropullit që ndodhemi, dhe nuk kanë fondet për të përballuar këtë situatë, se kosta është shumë e madhe dhe kjo është përgjigje që na ka. Po shkaku kryesor është edhe kjo. Qetri këto vetë të investoj dhe të kaloj këtu është problemi i madh. Dhe kjo urë ka dhe di gjëra kryesore. E para është një si monument kulture dhe e dita është për të shërbirë komunitetit. Kemi marr ankesat edhe nga kryeplaku i fshatit, edhe nga antarët e fshatit, edhe kryesisht nga fermerët e zonës në hartimin e projektit final në lidhje me rekonstruksionin e urës edhe në mbajtjen e vlerave të ralla kulturore që ajo mbart, që pashkatruar të kaluarën tonë edhe kulturën tonë, ne mund të bëjmë edhe funksionale atë pjesë të urës për kalimin e mjeteve të rënda drejt fushave të dervicianit dhe drejt punëve të ndryshme bujqësore.